Ka përfunduar afati për aplikimin në skemën kombëtare të mbështetjes në bujqësi. Në qarkun e Korçës është vërejtur interes i shtuar veçanërisht për skemën e naftës. Mbi 10.000 fermerë kanë kërkuar naftë pa akcizë për të punuar tokat e tyre. Po ashtu, ata kanë aplikuar edhe për programe të tjera që lidhen me sektorin e blegtorisë apo të bletarisë. Ka pasur disa skema për të cilat fermerët kanë qenë më shumë të interesuar se sa skemat e tjera, kryesisht në qarkun e Korçës. Kemi në skemën e naftës rreth 10.300 aplikime. Për sa i përket 3 skemave të tjera që kanë pasur interes fermerët e qarkut Korçës, ka qenë skema e të imtave, që ka pasur afërsisht 680 aplikime, ka qenë skema e blegtorisë ku kemi pasur afërsisht 690 aplikime dhe bletaria ku ka pasur afërsisht 720 aplikime. Për shumë aplikant, pavarësisht ndihmës së ofruar nga skema, shpenzimet janë shumë të mëdha. Po kosto ka kosto. Ka kosto. Me mundim shpenzimet. Se blegtoria do shumë ushqimtaje. Kështu që e ne sa kemi mundësinë mbaj lop. Ose 2. Merr shumë i pak tash. Për lopa 10.000 lekë të reja. Sa arrit do të kosto është vetëm. Një ndër pikat më të rëndësishme edhe këtë vit është mundësia për aplikimin në grup me financim 100% për grupimet e fermerëve, si nxitje për bashkëpunim dhe rritje të eficiencës në sektorin rural. Pas përfundimit të skemës në bujqësi, pritet të nisë faza e verifikimit në terren nga grupet e specialistëve.